miratimin e ndryshimeve ligjore hapet rruga për ndërtimin më të shpejtë të korridorit 8 dhe 10D, ka theksuar zëvendës kryetaria e LSD-s Sanja Lukarevska në fushatën e socialdemokratëve rezultatet që bëjnë ndallimin që është mbajtur në manastir. Ajo ka bërë të ditur se në ndërtimin e korridorit 8 dhe 10D do të kyçen edhe kompani nga vendi që do të rezultojë me 8000 vende të reja pune. Realizimi i këtij projekti strategjik ku parashihen të kyçen edhe kompani nga vendi do të thotë 8000 vende të reja pune, investime të reja prej 1.3 miliardë euro dhe rritje nominale të bruto prodhimit vendor për 2% në nivel vjetor gjatë 5 viteve të ardhshme. Në teren, në kuadrë të fushatës Kjo është Maqedonia për të gjithë, është edhe Vëmorode Pëmëneja. Nga kjo parti thonë se qytetarët interesojnë për tema që kanë të bëjnë me ndryshimet kushtetuese. Ona kështo ngo do vivat kako odgovore dhe ka... Qytetarëve u përgjigjemi se deputetet e Vëmorode Pëmënes nuk do të pajtohen me diçka që është në kundërshtim me interesat kombëtare maqedonase dhe kjo temë është e mbyllur. Qytetarët duhet të jenë të qetë, dikush i mbron këto interesa. Gjithçuva maqedonskite nacionalni interesi. Dy partit më të mëdha në vend, LSD-M-ja dhe Vëmorode Pëmëneja, tashmë disa javë kanë nisur aktivitetet në teren, siç thonë në kuadër të fushatave për të njoftuar qytetarët, socialdemokratët me të arriturat e vendit, kurse opozita me të shtimet e qeverisë.